Sipas profesorit Vullnet Palloshi, mëskryerja e obligimeve nga ana e këtyre 5 ministrive si që janë para par me strategjin nacionale, ka bërë që përgati 20 vite numri i personave që kanë humbur jetën në aksidente komunikacioni të mos zvoglohet. Gjithmonë ankohemi në ndëshkim të anës e policisë. Ndëshkimet që ka policia për shkelësit e regullave në komunikacionin rrugor janë të marrën për Evropë dhe janë bërë shumë ndryshime. Për shembull, janë bërë ndryshime që i jepet leja për vozitje më herët. Në moshën prej 16 vjeçare mund ta marrin, mirë po me kushte caktuara. U ndryshu ligji për dhënje të lejeve, kush merr leje. U ndryshu ligji për ndëshkimet edhe me marrjen e lejes në çështë të kush shpesh herë edhe e ban shkeljen e rregullave të komunikacionit. U rritën masat ndëshkuese, pagesat. Mirë po numri nuk zvoglohet. Kjo tregon se institucionet përkatëse adekuate, disa prej tyne nuk i kryen punën dhe gjithmonë mbetet barra ke ndëshkimi. Ndëshkimi nuk është lloj ose nuk është mënyrë që mundet të socializohet ose të rregullohet një popullate përgjithshme. Si shkak që çon deri në aksidente trafiku, Palloshi ka përmendur edhe gjendjen emocionale, si te këmbësorët ashtu edhe te vozicit. Ai nuk ka lënë pa përmendur si shkak edhe rrjetin e rrugëve që duhet të jetë rregulluar në mënyrë adekuate, ku në këtë drejtim qyteti i Tetovës siç duket ka ngecur. Duhet secila komunë, veçanërisht flasim për komunën e Tetovës, duhet ta ketë elaboratin për zhvillim të komunikacionit në qytet. Dhe në atë elaborat me planet detale urbanistike parashifet çka duhet të bëhet dhe si duhet të bëhet, si duhet të zgjidhet komunikacioni në qytet. Në qoftë se ne kemi në Tetov problem, që kemi numër të madh të automjeteve, edhe atë gjatë fluksit të ditës, dhe vjen deri në ngulfatje të komunikacionit në qytet, neve që 15-20 vite asnjë zgjidhje nuk japim. Nuk kemi parkingjet, qirku t'i lejnë njerëzit veturat, nuk i kemi në mënyrë adekuate signalizimin të mbajmë, gjithmonë non-stop të jetë në funksion, dhe atëherë japim mundësi që të ndodhen aksidente. Sipas statistikave, vitin që lan pas në vendin ton, jetën kanë humbur rreth 130 persona në aksidente trafiku. Ndërkaq të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë flasin se Maqedonia në vitin 2016 është rënditur e 10-ta në Evropë për sa i përket vdekjeve në aksidentet rrugore për 100.000 banorë.